Po nisni Euronews weekend, jemi rikthyer, ashtu siç tashmë dihet, ditën e hënë do të organizohet samiti I Berlinit ku do të sjellë në Tiranë liderët më të rëndësishëm të Bashkimit Evropian, por gjithashtu edhe ata të Ballkanit Perëndimor, jo vetëm takimet me intensitet, duhet thënë gjatë ditës do të zhvillohen pikërisht tek ish piramida apo qendra e re kreacionit, e cila në fakt që nga 16 tetori do të vijojë që të jetë aktive me aktivitete nga më të ndryshmet. Gjatë kësaj periudhe është nënshtruar një procesi rikonstruksioni për të kuptuar nëse ka mbaruar ky proces plotësisht edhe për sa I përket organizimit të ditës së hënë. Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegen Enilda Miftari. Enilda, përshëndes. Çfarë mund themi në lidhje me piramidën apo qendrën e rekreacionit? Tashmë duket se është gati për të mirë pritur samitin e Berlinit, liderët e BE-s dhe ata të Ballkanit Perëndimor. Ilir, unë në këto momente ndodhem në ambientet e brendshme të piramidës dhe në fakt ende jo, nuk është gati. Në piramid po zhvillohen disa punime të fundit për të qenë gati për datën 16 tetor, kur do të zhvillohet edhe samiti I procesit të Berlinit, I cili për në fakt për herë të parë do të zhvillohet jashtë vendeve të Bashkimit Evropian, nëse mund të na ndihmojë edhe operatori me disa nga planet. Po bëhen punimet e fundit për të qenë gati, nda 16 tetor përveç samitit të Berlinit do të bëhet edhe inaugurimi përfundimtar I kësaj godine që është transformuar tërësisht. Po qartë, pra këto pregatitje të fundit liderve, Ilir, do të bëhet nga... kanë bëhen me eventin apo jo të 16 tetorit, duke qenë se, le themi, piramida tashmë ka përfunduar rekonstruksionin e saj të plotë. Punimet po bëhen vetëm për samitin e procesit të Berlinit. Domethënë po bëhen përgatitjet për takimet e liderave, hyrja e të cilëve do të jetë nga hyrja kryesore e piramidës, ku rreth orës 11 do të nisë pritja nga kryeministri Edi Rama. Po, dhe ku do të zhvillohen takimet? Dhe rreth 30 minuta më vonë, po. Nilda, nuk e di, ke informacion lidhje me këtë? Do të jenë pikërisht këto vëma aty ku do të ketë takime midis liderëve? Në këto momente po shikoni ambientet për kace, ambientet ku do të zhvillohen takimet bilaterale, ndërko njësja hapja e samitit do të bëhet në hollin kryesor të piramidës me fjallën e kryeministrit Edi Rama, presidentes Këshillit të Europës Ursula von der Leyen, kreut Këshillit të Europës Charles Michael dhe kancelari Gjerman Olaf Scholz. Do t'jetë në dy seksionet të ndara. Samiti, po. Nga pamjet që po përcjell operatori Euronews duken vërtet shumë bukur, duket vërtet shumë bukur, pra ish piramida apo qendra tashmë e rekreacionit e cila do të inaugurohet ditën e hënë aty ku do të nisë edhe mbledhja e samitit të Berlinit. Mbledhje të njëpasnjëshme do të gumzhi me sa duket nga mëngjesi deri në darkë kjo qendër, ku do takohen pra liderët e vendeve të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor. Nëse nuk e diçka për të shtuar, Enila, doja të të falenderoja. Ilir, deri në orën 17:45 do të ketë takime bilaterale, ndërkohë që në orën 18 është parashikuar konferenca për shtyp, e cila do të zhvillohet në ballkonin e piramidës, ndërkohë po e thras operatorin që të japim edhe disa pamje nga ku do të zhvillohet konferenca për shtyp, e më pas do të zhvillohet ceremonia e hapjes të inaugurimit të piramidës, e cila do të bëhet në ambientet e jashtme të piramidës. Po, qartë. Nida, faleminderit. Faleminderit për gjitha detajet.